Autoriteti Portuar i Durrësit ka filluar zbatimin e një projekti për rinovimin e gjithë sinjalistikës së brendshme rrugore. Burimet zyrtare pranë këtij institucioni bëjnë të ditur se fondi alokuar për këtë qëllim është 13 milion lek, ndërkohë që kanë përfunduar edhe procedurat e prokurimit. Për shkak të shkëmbimeve tregtare në Madhra, por edhe numrit të madh të udhëtarëve që përdorin portin e Durrësit, numri i automjeteve që qarkullojnë çdo ditë në territorin portual është i lartë. Nga ana tjetër, për vetë natyrën e kësaj nyje të rëndësishme të transportit, është domosdoshme që qarkullimi i automjeteve të lehtësohet me të gjitha mënyrat. Pak muaj më parë, me anë të një fondi për 11.2 milion lekësh, autoriteti portual realizoi riabilitimin e rrugës kryesore, nga terminali i traketeve deri tek hyrja numër 2. Ndërkohë, tani ka nisur puna për vendosjen dhe rinovimin e sinjalistikës në të gjithë rrjetin rrugor në port. Në bazë të projektit, rruga do të pajise me gjithë sinjalistikën e nevojshme, horizontale dhe vertikale. Sinjalistika do të mundësoj kryimin e hapsirave të veçanta për gjithë operatorët portual, të cilët tani do të kenë mundësi të kryen me më tepër efektivitet detyrat e tyre të përditshme.